Sot e kena një full body day, kena me tregu krejt ushtrimet që kena me bo bashk me Lisin edhe me Gege. Përshëndetje. Jepi. Dy bullin e ki. Dy. Hajde, një. Bravo. Gazi e ma i forti, bje. Hajde, Hajde, Gazi Foca. Hajde Gazi Foca. Jap shtu. Dhe t'jap 50 që mund zërë. Hajde, mas pare nxe me i pak. Duhet me nxe pak muskujt, temperaturën e trupit, për mu përgatit për set. Gazi as pa nevojë mund nxej, bje, se është. Po, i nxet vetë këtë. Ti që me ka i dorë, ja, po, po. Me ka i dorë që e këtë. Po, po. Mira, mira, se nxerë fundin. Hajde, Geg. Shoja do të shpejta. Hajde, pa shpejt, që të Jepi, jepi. Gega për ndryshe o klient old school. E kom që ja 5 muj klient. Se ka tradhtu kur. As ko me tradhtu kur. Vetë martuat, ka thonë. Me fmi, ku të bëhet, ka marrë fitness. E marrë dhe gjalin, bje, në art lift, me ty, bje. Pse? Ka, unë më shkajt me fshi që ato. A i 40 euro? I, Hec për 40, bje. i, Hec, hec. 27 njerë. Bje, pja jap energjin ta me Gazis, bje. Po. Shë e shumë blok, jerë. Pastaj, 40 që shumë. Hajde. Shumë e lehtë për pa me ngodh, bje. Edhe një. Edhe një. Bo. Shumë e lehtë, bje, për së gjukit. Për së gjukit. E, edhe ty për t'jap shkash. Kry. S'ki po mati veç, a? Dek për ty, bje. Qa është të mbjen kry, pa. Hajde edhe i nxemi shu, dy cope i bën shpejt, a? Një, edhe një, boll, nale, bukur. Guri, shumë. Ujë alkalin. Ge, ti, lis. Pim. Hajde, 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 40. 40 që i ka im. O birë, mundet bre birë. Që vallai, se qan e pren, hajde më sa fikorin. Që në dhejt i ka shu. Hec, se një birë. E, hin, hin, o Hin, patutet. Hin, O sone, ja. patutet pak para peshave. Ja kom i shu, ja kom u bo orë. Që kjo dyta ma shumë birë. E kena na një ritual para se me një set. Për birë. Mira, o kry rituali. Hin, Hajde baba gaz. s'na bo orë. Easy. Qo, qo bashkë, më mund, më mund, se i bashkë. Që ata, Hec. Qu, shty, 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 shty. Shty. Hec edhe një. Bravo. Hec edhe një, bab. Hec, Gazi. Hec, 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 hec. Nale, nale, e një gujt, thaj. Byrë aty e qesim i boni me 40 që 8 soba, ata shok thujmë, 32. Që që o trani u kret. S'ku bo, bab. Na boni horë. Birë, ter, ter, ter. Byrë me sashe. Interesant, bre. Ky me 110 bench unë tash Po i dhe, kanë kështu. i hanë maloj, me rregull. S'ka bo, moti. Bishte në PR, sa i kom mas shumë i 32 gjysa? 35 me shti. 35. Përshëndesim Adri në Kroaci. Adri, përshëndetje. U kun ma moti një fation tjetër, shtu s'di adin. Ja. Adri e ka pas emrin. Seridi, ama më dal ajo video. A për fund Seridi. Bob, na ndresh video që. Bob, 35. Hajde, baba, ma bardh. 30 dhe 50 byrë. 35, a? 30 50. Ku e mërë 35 që? Ha që? Zihen Gazia me Gegen. E më ka rreja. Ti me 35 që? Opa. Edhe ti. Gazi jep ma energji byrë. Ja kam i qu, ja kam u bo orë. Jep ma energji Kena byrë. i ritual. Pak. Gazi, shoja pak. Forcë. Jep. Shty. Jepi forcë, shumë fort. Shty, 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 shty. Guri, bravo. Kashtë. Ec edhe një, ec, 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 ec. Po, po, formë ja. Formë shumë. Çu, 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 edhe shtu, çu, edhe shtu. Ec e kamera. E në Kosova. Ec edhe një, fundit, fundit. Bashk, bashk. Mira. Shumë. Dhe gjuj për thaj. Rekord i ri për Gegen. Tash mundet me shku në shtëpi. Shiponi mirë. Kryem për sot ushtrime, djem. Shihemi. Hajde. Shihemi. Shihemi. Kryem Shihemi. të për sot. Gazia, ikëm. Alright, lale. Pret më rilop se deha pak. O, ka e shpirt, ka nevojë të nënë Naile milion, rehabilitim pak. Rehabilitim. Rehabilitim të nënë Naile. Ha? Sot full body. Ose ndryshe, Full body është më mirë nëse bën 3 herë një javë ose 4 herë një javë. Për ditë nuk bën e bë. Se vim pak rekuperim pak vim. Trupi duhet me rekuperu muskujt. Kena ushtrimin pec deck, kena me qa gjyksin. Ja kanë qu fundin kësaj maqine djem, tash duhet me një dorë mi bo. Si shipojnë mirë, shipojnë më Ja nisi me dorën ma të dobt, për shembull ka dorën e majtë. Nëse i bën kështu 15 përsëritje e kini ujë me. Hajde, Kur si bën? Hajde. E Jepi. gati. Jepi. Gjeni, një, dy, tre, katër, regjia, afro, qërë, pesë, gjashtë, në të fundit, shtatë, pak ato pak, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 14, Në ujë në ndoke, 14, 15, a? 16, 16. E fitoj ujin edhe ecin në shtëpi. Që ja kaloj Gazies, shakom. Shakom që ja kaloj Gazies, mirë. Ky më thotë që ja kalon Që ja Gazis. kaloj Gazies, shakom. Ky e ka një Red Bull. Uuu. Ky e ka një Red Bull pa sheqer. Nëse ja kalon Gazia. Gazia i ka bërë 16 përsëritje. Tash e shohim Gegen. Jep ma energji mirë. Prit ritualin. Hajt. Jepi. Zane, zane, zane. 17 nëse i bën Red Bullin e ki. 2 3 2 Red Bulla. 4 5 6 Hajde. 7 8 9 10 Hajde, hajde, hajde. 11 12 13 14 15, jepi, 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 edhe dy valle fitore Red Bullin. 16 17 18, Mirë në Red Bull sot e bre, a përdan? Pa herë, kur thash, pa një, që? Kur thash atë bëjma një Red Bull, që të këthej kërë që e djali, 17, 16. Pja qes. O garran, dhe me po Vjen. bashkom na bler Red Bulla. Po, O vjen. s'po Red Bulla. Një uja, përdan? Ha? A Gazi? Po, afër. Jo. Bo një dy. Ku janë Red Bullat, ej? Art Red Bullat, ku janë? Red Bull, aspat, bre. U këshit sos. S'pa gjë. Ramazan. Ramazan. Që uji, fitoj njëri ujë. Kur t'i jep, ka shpërblime. Në rrugën. E gëzofsh. Po, mos të gjizore, po ma se ka me djathtë. Tash djathën, a? Ta gjyshë të kështë. Hajde. Ja bro hiq. Ec. Jepi. Një. Dy. Ava Gazi, so ka Edhe një demonoj. gjyksin e Jo, ne. mër ma shumë ka, ma Bra, shumë. po jo, s'ban, ka kryer 16. A vëm shpirti, vam. Se duhet ta për një lektor me po një herë në atë tjetër. Për shembull, këta ja kanë çu fundin. Ec, ec. Ja ka çu fundin kësaj maqine edhe për me bo pak më të vështirë, për me ka muskulin më shumë, duhet me bo me një dorë. E thonë këta janë bisha. Bën një tricepsin herë. Gek. Bën një herë tricepsin gek. Le, Qër, mos. qër, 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 qër. Që këtë tjetër? Hajde. Që këtë tjetër në gjumë. Që këtë tjetër në gjumë? Tjetër. Qër besniki. 27. 17. Gek Red Bulli. Një. Dy. Po valla, 6. Ti me bo me apru Klan Kosovën, a desha marrë. 8 bira. O vaj, mërlo. Çu, çu. Që tash e din që e ka fituar Red Bullin si e po. Jo, mër babë. Çu, çu. Ma shoj. 17 i ki. 15. Ec, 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 ec. Edhe një fundit këtë. Shty, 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 shty. Mira. Puna e Red Bullit. Se më ka një sat do ushtrime. Ushtrimet që bën me një dorë, domethënë unilateral që. Ose ndryshe, bën me një unilateral. dorë, ose bën me një këmbë. Falem mirë. Po arrej më ba që po folim ditë. Jo, mërë, kjo tha me s'ma afro mund, tha. Jo, A ti. po? Hajde. Erë steroidi, kjo është steroidi ndryshe. Steroidash, domethënë. Steroidash. Kjo merr steroide. Po. A do me thonë nesër me kamera? Ku i blen steroidet? Përshëndes, krejt gjimonat. Gjimonat, po. Atlisat, atlisat. E prejnë këtë pjesë. E prejnë këtë pjesë. Hajde. E, qa me pin. Hajde. Steroid falem mirë, sa qa? Po jam ai gjigant. Po jam e mirë. Po, me kamerë, bab. Me kamera. Zi gjo, bab. Hajde se trafik. Ha, birë. Shuj? Tjen. Shtash del episodi më i ri. Paloj. Eci. Ushtrimin e parë incline bench e patëm për pjesën e lartë të gjoksit. Pec deck machine e patëm për pjesën e mesit të gjoksit dhe tash kemi me bo këtë makinën që e targeton pjesën e poshtme të gjoksit. Dhe kështu i kena kap tri pjesë me këto ushtrime. Kur ta përfundojmë domethënë këtë ushtrim. Tjetër është në sot. Birë. Mirë, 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 po. Kur s'dën familja jote, s'dën as shtëpia. Jam lodhe i herë. Ja bëj sa pyetje shtiva. Lisit. Një pyetje lidhet me fitness. Po. A ma shumë ka tendenca të forcën në Gjakov? A ma shumë ka të forca tendenca në Gjakov? Të Të forca. E saktë. E saktë. E saktë. Të një me ki, me i me 200 kg shto. Shto ujë, shto mill. Ne jam. Ha dhe gazi, një banes birë. Jo, mendime intrusive para setit. Se obsesive s'ba. Hajde, një. Dy. Tre. Pra, pak ma ka dale. Katër. Pesë, shushon ky ushtrim me targeton pjesën e poshtme të gjoksit. Jepi edhe pak. Edhe një. Edhe një fundit. Shty, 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 shty. Ha dhe gazi. Shty se para kamerave, jepi, jepi, jepi. Bravo, bravo. Bravo. Fort është. Hajde ge. Bira, bi, hek birë. Po. Jo, më mirë, do me shtu nesa. A do me shtu nesa. Qa dhe minut pushim. Ja dhe minut pushim. Lej për dhone, lej ta boj një musha. Hajde, pra. Lej. A je. Jo, ma. Do më thonë, kur nuk ka mujt me i qu shtu. Nëse e qën, këtë defekti kamerës është. O harran se në zemje boj me to, po. Rituali vazhdon. Hajde, një, dy, tri, hajde. Hece, Ku? E ke fill. A të do këtu se i ka qënë banesa? Shumë. Shumë romë birë. Po gëzo këtë që s'mujti me qu. Pa kurve ja, gazi birë. Që që nga kesh? Kurve modhe. Gazia është pjellë, bab. A, Pjellë e kjo madhe është gazia. Tutët se bja zanë vendi. A ke po pëlqen ato videot? When your gym bro is reaching A, your që ta ul, PR, a që ta ul. vete? Gazia. Ka bot bone ti ka kjo. Unë... E, le emër femnat atë atë. Po ti emër ti. Unë jam. Hajde djali. Hajde, një. Pështet e qafen. Dy. Edhe bëne me dead stop. Qashtë, fiks. Tre. Katër. Vaj. Hajde një. Hec. Gjashtë. Shty, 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 shty. Ava një, ava një. Ja. Kjo deri në failure. Hajde djema. Shkojmë në House Ushtrimin e ballës. Hadar? Shtu kena me bo. Jo. Birë, shtë na vërën maqina në Ja, ja. sa birë se i na Ka, lodho ka, birë ka, për se. ka bo, ka bo. Po i na lodho birë. Shumë rritë e hap. Po më birë po s'në qoj mrën. S'të më thonë me shurum. S'do më thonë me qëron birë. Po Çka pjellë, është, qa. Çka që? Ja, seriozisht e kum shti që në program shumë e mirë. Dhe unë e kum shti. Kum shti në program. Ku emër di? Shabone, si je? Baba gaz. Mu më vi një 20 minuta pushim. Unë jemi bujnë zemër, bre. Do më thonë e kena këtë Baki. ushtrim. Ha? Shoulder press, standing shoulder press. Kena me bo në kohë. Kur jemi shtu, Jo, nuk ke nevojë veç me jap me dur, domethënë, po përdori edhe leg drive, domethënë, edhe këmbën. Bam. E jep edhe me këmbë. Kështu, hop. Kjo ushtrim përveç krahëve është i mirë edhe për pjesën e barkut, domethënë për core strength. Kanë nevojë të shumë për atë pjesë. A na shkalojnë në atë pjesë pa. Kanë çalime. Po ne ka i nxehmë ashtu. Nxehmë. Yes bro. Ha dhe vjerë. Përdori pak ma shumë kom. Kur e të poshtë, uli dhe gujt pak. Qër, qër. Kur e të poshtë, uli gujt pak. Bam, shërgjuj. Fiks, me eksplosivitet. Sinkronizoj durt edhe komt që kur da gjun, të nërët më gjujt për herë. Qashtu, fiks. Mira, bot. Bira me kop ma ngusht, ma gjën, të qia. Unë e bën gishtin që shtë shëgi. Okej. Fiks. Edhe diçka, kur ta qënë, Që shto bjerë me qua? Po, qo një, A kalon pak shumë. Kur ta qënë, jo veç drejt me qu, qër. Me qu, Qështu? Fik, overhead. Po. Qa ndaj, domethënë. Mas kokë, mas... Fiks, që ashtu. Përdori edhe leg drive, man. Kry. Qëta zvyn, po mi bo si ves kështu. Me ta shti i zeshe. Po i zeshe. Ha? Hesmer, hesmer. Gazia ndryshe është shumë i fuqishëm. Po është kjo. Na fal. Na fal audienca për këtë fjalë, po A shojt, a veda? A më se ka fëmijën e njegin, në në emision edukativ. Pip. Mësimor edukativ. Në emision edukativ na. Po muj kërko. Shty, përdoj kom shumë vynë. Një, qa ashtu, pësha që i qërë? Dita. Bravo, dy. Hajde. Tre. Shty, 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 shty. Mirë është, mirë është. E në tre gjimnaz, jam konë, kur bësha, se të bësha. Në tre gjimnaz jam konë. Jo, ato për na bo horë kurva vje. Po. Allah i vjerë, shto më se qatë. Të ta qia. Allah i vjerë, shto me qitë ka me vra. Qërë bab tash mu të më po gjinja me dhejshë vjerë. Aaaa. Kjo punë shkon me nivele. S'na korën. Dion, mëse i qëzo birë sot se ja nisi me dritë bëthëm bab. Wallahi. Oh. Po mërë, më i birë po, budalla i 15, mërë. 15. Ha, 15 i ma qip. 15. Ku ka për 5 që me zdit? 530 vjerë. Ajde, po ka më. S'pak se na u. S'ka për men 3. Ha. Përdoj kom shumë. Ja, qo, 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 bravo, fiks. Fort, përdoj kom shumë shumë. Hec, shty, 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 shty. Bravo. Dale. Bravo. E, pjedh none e me. E të mërqio. Bravo birë. Shqiponin, më shqiponin. Shqiponin, shqiponin. Nxën Shqiponja, shkëlzen. Më thot Gega, za me kanë që më del dora madhe. Ne, më. Hajde. Kjo gazi facere për shembull. Hajde, një. Hajde ba. Dy. Hajde. Unë i me vrejt. Gazi që i bën 10 birë. Dhe erektort i në aktivizim të muskujve. Që i bën 15, kom me qumë pejve. Hajde. Ec, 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 ec. Shumë i lypë edhe ti. Tash vazhdohet me ushtrimin numër 5, lateral raises, po në pozicionin e ulur. Vazhdo. Mundohemi me bo sa ma ngadal, kthimin e peshës në pozicionin fillestar. Pse pozicioni i ulur është më mirë se pozicioni në këmbë? Sepse je ma stabil. Kur je në këmbë i jep edhe me trup, dhe më thënë bën cheating pak. Kurse kur je i ulur nuk ki qysh me manovru me peshë trupore. Shkojmë deri në dështim. Baba Gazi është duke ushtruar, tani s'po pengojmë për momentin. Vazhdo. Ka të Gazi edhe një 5 sofa Hajde, birë për vazhdo. Gegen. Dhe pak shtu. Edhe 7 Gazi. Mos një vet. Gazi edhe 7 birë. Vazhdo veç me krah, vazhdo edhe pak. Mirë është. Bukur. Për pill. Shka dha? Si birë. Shka dha? bre? Që? Shka dha? Ka? Gëzua, gëzuam. Nuk shta gëzuar. Uzdiva. Baba Ky vjen, Sërin. Ushtron. Kjo ndryshe është. Na jena la para këti edhe vazhdojmë edhe mas këti. Po nesa, Unë për këti shkoj aktivitet tjetër. ky shkon në boks. Ndryshe ky është trajneri jam personal. Kat. Ndryshe çto Ky është trajneri jam, Artin e po në dims. Trajner. Ky do më thonë shef jam. Ky më ka mësu mu me i hapat e parë fitness. nuk do më thonë më konë. Kjo Pablo. Steroid. Steroid birë. A kon formën ideale steroid? Po. A kon formën ideale? Pak shko me krapa. Po, mirë. Prit, lej krat keq. Lej krat mbrapa pak. Ço gjyksin. Vazhdo. Një, dy, tre, Shova, së që e, 4, së dojë video mirë. Ço qapën e ne. 5, 6, mes një vetë, dhe shko pak më përpara me drop. 7, E budalla u lodha mirë. 8, 7, 8, 9, jepi, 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 jepi. Ja, mirë, ja, mirë, budalla. Prit bre bom. A bo një orë. Ah, pse si ambienti duhet me pas. Jepi, jepi, jepi. Ec, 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 edhe pak, edhe pak, edhe pak. Mirë. Bravo. Art, Ha, që na ne vërvjen ma të mira. Edhe hajde. pesha ma e mirë. Ec, ec. Alis? Ja, ja, ec. Birë. Pa ty këqyrën ta më kile, dy këto. Këto birë 35 kile. A vëde? E kam i fort truni birë. Dvyshëm. Veshin njerë. Unë, a? Jo e veshin me du me ditë sa me dalon. Gazin e kena tester, se ata mit në laborator. Si mit në laborator. Hajde në përvon njerë. Për triceps. O, kena për triceps. Një pyetje. Çka targeton ky ushtrim? Kjo ushtrim për gishtat komës. Adi. Kjo ushtrim është për triceps. Këtë ushtrim më konë ka pret gega që sa, me kalzu veten. Trego sa ka i qënë. Se flau ka i del. Edhe një, edhe një, edhe një. Mirë. Ec, ec. Jepi, përvon, ec. Jo, më mirë i shumë fort. Birë prej e pak si veç sa të shtot si dhe. E na lo më birë. Dojmë pauzë më pak. Që marrë me shkini me Birë ka dole, ka dole birë. Shkini me ec. Ec. Që më enë. Kala vesh. Jo shpejt. Po birë, jo me ndojt mërë. Shpejt. Po dhe. Pritje. Sa birë? Që veç me hec 4.3 bab. Për këto ma shpejt kjo. Hec mërë. Hadi birë. Shka, po mëse bënit madhe. Hadi. Që një me bu kardio mas 3 vjete. Kardio. Po kry për mua, ka dhëtë. Jemi minutet e para të kësaj tragjedie. Ta shohim çka ka me ndodhë. Gazi, tregoj që u ka rran birë. Kardio du të bo edhe nëse dën me u pesh, edhe nëse dën me shtu pesh, kardio du me punë gjithë pjesë e rutinës tënde, një herë deri në 3 herë në javë gjithë qysh. Kardio ka shumë benefite, ta përmirëson metabolizmin, ta përmirëson kondicionin, të ndihmon edhe më shtu muskuj. Kardio birë, por nuk bëjmë kardio në troka, i ka di që. O, që ashtu pa magazi birë. Cila formë e kardio se bën nuk është për mërësi. Mërësi me bo. Ky për shembull s'bën hiç. Shumë e fortë birë që Djema, u lodhë me. E ka muni. Gazi, tregoj birë që ka një orë në asnale birë. Tregoj që ka një orë në asnale më kardio. Kur është traka nal, po. Kur s'bën. I kena dy viktima. Pas gjorës tragjike kemi dy viktima. O kam shojnë, do më thonë, në mendën e vetë. Edhe sot e përfundum një seancë stërvitore me këta dy. A, merë dhe këta burra. Këta janë ora 7. Jemi. Qa ti? Serbi, Serbi. Po, ta bëj tak. Haj. Kena ena pak këtu, për vlog ena. Për shëndeti pak. Kamerën. E, shihemi, ja? Shihemi, bruda. Kaloshi Bruda, mirë. me tjera. Jarona. Me tjera. Shjem, bruda.